30 fullit të javës së 28 të Superligës së rikthyer në rendësi ishte pas kryesimit të klasifikimit përkohësisht nga Partizani. Vllaznia fundos akoma më shumë Apollonin me rezultatin 6-0. Seria e goleve u çet nga Da Silva i cili shënon 2 herë në minutën e 15 të 52. Dhe më pas mundësia traversa portieri dhe në fund Da Silva. Ndërkohë që në listën e gola shënuesve shënon emrin e tij dhe Hoxhaj, gjithashtu me 2 gola në minutën e 34 dhe 90. Ndërsa me styrës Dilaver autori golit në minutën e 23 dhe Iriu Tim Bërdaric në minutën e 82. Gjithashtu i biri trajneri gjerman, i cili në ndeshjen e tij debutuese me fanellën e Vllaznisë shënoi edhe golin e tij të parë. Apollonia vetëm sa ekzistonte në fushë, ndoshta me mendjen tek ndeshja e ardhshme ndaj Bylisit, shansi i fundit për mbijetesën superiore. Me fitore ka mbytur këtë javë edhe Teuta kryesuese. Djemtë e Detit përballeshin sërish me Skënderbeun që i eliminoi nga Kupa, por këtë herë u akmorën me një fitore minimale 0-1. Mjaftoi goli i Bregut për të marrë 3 pikë dhe për të mbajtur kryesimin. Me të njëjtin hap me Tare ka mbyllur këtë javë edhe Laçi, i cili ka mundur 2-1 Bylisin. Kurbinasi çënuan 2 herë në fillim, duke e fiksuar vepërsi ndaj ballçiotëve me autor Deliu në minutën e 54 dhe 2 minuta më pas Iriu Prenga. Për të mos u larguar nga Kurbini pa gol Edison Dreca në kohën shtesë do të ngushtonte vepërsinë kur fiksonte rezultatin 2-1 nga pika e bardhë e penaltisë. Jashtë goli këtij sezoni për Edison Drecën.